tani reformat të gjithë i shifni si nga media, si me sy. Në bashkin ton duken, nuk ka nevoj që unë të bëj shumë komende. Për këto të flasin edhe deputeti Erion, edhe kryetari bashkis, zoti Fredi Kokoneshi. Por unë mund të përmend disa nga reformat, reforma në elektricitet. Të gjithë e dim që tani dolëm nga gjitha i borë që në la qeveria më pashme, edhe me fondet që po mbledhim nga jo, shikoni se çfarë veprash dhe çfarë rregulli po bëhet. Të gjithë shohim reformën në arsim, në pastrim, në infrastruktur. Në infrastruktur, të gjithë keni parë, janë bërë në gjithë qytetet e Shqipërisë, të gjithë qendrat, do shtrihet nga qendrat e qyteteve njësitë administrative edhe më tej. Përshëndetje të gjithëve, edhe erin për pjesëmarrjen. E fillojmë këtë aktivitet sepse në të drejtën zona jonë është zonë e cila ka një bujqësi intensive dhe duhet kërkuar kjo ndjesë. Jemi edhe në kulmin e fushatës të djelave, edhe normalisht është një punë, bujqësia është një punë e lodhshme dhe kërkon impegnim. Gjithsesi ne sot jemi mbledhur për bërë prezantimin sot kemi, por unë them që çfarë prezantimi do të bëjmë. Ne jemi në punë, jemi çdo ditë në punë, deputetin e kemi me vete, do ta kemi edhe 4 vite të ardhshme. Kështu që dhe të shohen gjithë zërat lart e poshtë që deputetin Erion Braçe iku doli andej për të mbledhur 5 vota këtu e 5 vota atje. Jo, unë po ju them që deputetin do ta kemi edhe 4 vite. Do ta kemi edhe 4 vite sepse edhe të dojë Erioni nuk e lem ne. Ne sa po kemi filluar punën tona, punët duken çdo ditë në të gjitha aspektet e jetës tonë ekonomike. Kështu që kemi filluar të ndërtojmë qytetin nga themelët edhe kemi kohë për 4 vite të ndërtojmë muret edhe të ndërtojmë të gjithë perspektivën tonë të ardhshme. Në fakt, për të bërë një bilanc 4 vjeçar, ne kemi që plasim në bashkinë tonë. Është i bashki e cila i ka prekur investimet të gjithë jetën tonë. Jo pa qëllim në sot të aktivitet po e bëjmë në një nga shkollat tona, edhe duke qenë në përfundim e sipër dhe menduam që ne së bashku ta fillojmë fushatën në bashkinë e Divjakës për të reguar që ky do tjetë modeli jonë i arshëm për katë vjeçarin e arshëm. Pra, këtu kjo do në ndjekë, kjo perspektiv, ky zhvillim dhe ky vizion për të ndërtuar dhe për të hecur në vazhdimësi. Projektet, si që ju i keni parë, nuk janë vetëm në ndërtimin e shkollës. Pra ne kemi prekur, po thuaj se në të gjithë pjesën e ekonomisë vendit. Kemi filluar tek ajo që është pjesa më e rëndësishme, tek pjesa e bujqësisë. Pra sektori jonë ose ekonomia jonë është një ekonomi e cila është e varur 100% nga bujqësia. Edhe si e tillë, ne kemi menduar në strategjin tonë të bashkisë, bashkë me deputetin, për të krijuar në radh të parë infrastrukturën e madhe. Pra pa ndërtuar të infrastrukturë do ta kemi të vështirë për të ecur nesër. Edhe shembulli i qartë është këtu afër jush, është rruga kryesore e cila përshkron të gjithë tokat e Mizoqes, është shunaza jonë bujësore dhe është e vetmja në Shqipëri e ndërtuar në këto nivele. Kjo unaz kuptohet që do të hapi hapësira tjera. Pra, e filluam për të ndërtuar këtë infrastrukturën e madhe. Sepse kjo infrastrukturë normalisht do të na gjeneroj akoma më shumë financa. Edhe jo pa qëllime kemi filluar. Pra ne sot në këtë zonë e kemi krijuar dhe kemi hapur mundësinë për të ditur e investimet tuaja. Pra sot në bashkinë e Divjakës kemi me 10 kërkesa çdo ditë që janë investitor shumë të fuqishëm, investitor potencial që të japin një zhvillim ekonomisë të zonës. Pra është menduar që brenda kësaj zonës, brenda kësaj unazës së madhe, në planin e përgjithshëm vendor të ndërtimit dhe të disa ekonomi tjera të cilët do të jenë
në funksion të bujësit. Pra sot kemi një plan I cili jemi shumë të qartë tani. Pra kemi krijuar të infrastruktur me qëllim që ne të japim impulse të reja dhe zonës njësis të uaj të gradishtës. Në mandatin ton kuptohet, jo vetëm 4 veçar, por dhe tanim në kuadrë të reformës sare teritoriale, vetë reforma nga ka krijuar disa letësirë shumë herë më të dhaja. Pra ju keni parë që ne vjetë të faktën vetëm në njësin tuaj, kemi pastruar rreth 14 km kanale kulluse. Kuptohet që për këtë vit do tjetë të vishi rreth 24 dhe në 28 km kanale për të pastruar. Por si krijohen këto? Këto në rast par është ajo reforma e cila na ka krijuar të mundësi dhe na jep të. Pra është ndihma e madhe që na jep shteti shqiptar në krijimin e një flote të shumë të madhe të mjeteve të ekskavatorëve. Pra tani që po flasim kemi 2 mjete të reja të cilët janë të dhëna nga qeveria shqiptare që na japin mundësi për të punuar dhe për të pastruar shumë herë më shumë kanale. Bashkia Divjakës ka bërë një projekt shumë të rëndësishëm për të bërë diferencimin e kulturave ndërmjet atyre çfarë prodhohen këtu tek ne dhe çfarë prodhohen në zonën e Beratit. Paktën ne këtë mendim kemi marrë nga të gjithë fermerët që prodhimi I zonës tonë është prodhimi si së parë, por nga unë s'duhet I paragjykoj. Zonat për rreth nesh bëjnë ato makinacionet e tyre dhe prodhimet tona duke u këmbyrë me prodhimet e tyre që kanë dhe çmim më të ulët, na prishin këtë pjesën e çmimit. Pra ne kemi menduar që të diferencojmë një herë e përgjithmonë nga kjo situatë. Pra jemi në fazën e implementimit të një projekti shumë të rëndësishëm, ku do të bëjmë ndërtimin e një laboratori për të bërë analizat e tokës, edhe një laboratori tjetër shumë të rëndësishëm për të bërë analizat e produktit të zonës tonë. Në fund fare, do të bëjmë markën e Divjakës. Pra çdo fermer do të ketë markën e Divjakës, edhe kjo markë do të na shoqërojë nesër edhe në tregjet e shitjes. Pra të paktën arrim që të identifikohemi nesër në produktet e zonës të bashkisë Divjakës. Tani projektet janë të shumta. Në fakt, sot është përbërë një bilanc të përgjithshëm të gjithë punëve të bashkisë. Kuptohet ne sa kemi filluar me shkollën, me zonën urbane, pra kemi mbaruar një pjesë të mërtishit, do fillojmë me Këmishnën. Pas kësaj, kemi një projekt shumë të rëndësishëm tek pjesa e kishës edhe gjithë të rehabilitimin e rrjetit të delit, që thoni jo. Bashkia Divjakës ka bërë një projekt shumë ambicios për sa I përket kësaj pjesë. Pra ne këtu është menduar dhe duke marrë dhe mendimin e qytetarëve për të bërë pastrimin e këtij delit edhe për ta rehabilituar duke ndërtuar të gjithë segmentin për gjatë delit o me beton ose me mur mbajtës dhe e gjitha pasaj do të kaloj në një shëditore dhe mendimi jonë është për ta kaluar në një destinacion turistik. Pra ju zoti ja ka dhënë këtë bukuri, por normalisht kjo duhet të rehabilituar dhe nga ana urbane. Ky është një nga projektet, do jetë një nga projektet më të rëndësishme në zonën e Këmishnës. Kuptohet që punët do të jenë në vazhdimësi, ne do të vazhdojmë me lagjet përbëri tani, do të bëjmë kanalizimin e ujëve të bardha dhe do të bëjmë dhe ndriçimin e gjithë zonës. Pra siç kemi mbaruar këtë lagje këtë, do të fillojmë tani dhe të integrohemi në të gjithë pjesën e njësisë tuaj. Tani, e mira është që ne të ndajmë, sepse fundja edhe perspektiva dhe projekti I bashkisë edhe I qeverisë shqiptare nuk është se është ndërtuar vetëm në një zonë. Pra ne nuk mund të funksionojmë si më vete. Ne së bashku jemi në atë pjesë që kemi bërë të pjesën e planit masë urbanistik,
Pra, ju të gjithë e keni dëgjuar që në zonën e plazhit është duke u diskutuar një projekt ambicioz, një projekt shumë i rëndësishëm për ndërtimin e një master planit madh. Kuptohet që ne do të jemi shumë kujdesshëm, pa dëmtuar natyrën, sepse është fal atyre njerëzve atje që e kanë ruitur. Edhe ne do të jemi shumë kujdesshëm në përgatitjen e këtij projekti shumë të madh. Kuptohet që është një projekt që do të doj kohë të ndërtohet, edhe absolutisht do të doj shumë burime njerëzore, djem e vajza të reja për të punësuar. Por do të jetë, unë jam i sigurt që nuk do të kemi mundësi për ta mbajtur kaq shumë njerëz sa do dojmë. Pra, ky është mesazh të paktën për rinin që kem parasysh që ky vend do ndërtohet. Ky vend çdo ditë po ecën dhe po punohet dhe unë dua që t'i japi mesazh që le ta shijojnë vendin e tyre. Le ta shijojnë vendin e tyre me krijimin e këtyre vendeve të punës dhe pse jo të jenë dhe krenar. Unë që janë ngutshme dhe i ka gjithë të cili nga ju në familjet e veta që kanë bëjmë me bujësin apo me blektorin. Ju jam shumë një njohës që jeni këtu, që gjithë që na jemi mundësin që të komunikojmë me juve dhe natyrisht marim për jush akoma dhe më shumë shqetësime dhe natyrisht të kthejmë përgjigje që i përgjigjen se cilët për këtyre shqetësimeve dhe që natyrisht fund fare kthejmë produkt matë shumë për punët në bujësi, punët në dektori dhe natyrisht infrastrukturën në gjithë mishtaj. Para të ta dalë ke ato që janë gjera konkrete, për cila duhet folur dhe për cila duhet flasë, sëmë syve, balë për balë, dhe të da filloja nga rrenat, e gjenjeshtët. Kam gjuar që thonë se Erion Braqa nuk është më deputet këtu, këtu po korrigjoj dhe Fredit. Në fakt, në këtë zonë, unë të paktën se Fredi erdhi nga reforma administrative territoriale këtu, po unë të paktën kam ardhur me shumë dëshirë. Kam ardhur vetëm këto 2 vite të fundit, pavarësisht se e gjithë komuna e Gradishtës si përket një zgjedhje tjetër. Ka patur një deputet tjetër dhe natyrisht mandati ka qenë i tij. Unë kam ardhur me dëshirë këtu, me dëshirë të madhe, jo vetëm për të shërbyer socialistëve të Këmishtajt, Gradishtës, Fjersemanit, Babunjës, Gungës, Sopës, Goriçaj, Korijes edhe Senzës, por mbi gjitha për t'i shërbyer banorëve punëtorë të kësaj zone. Partia Socialiste më ka besuar që këtë mandat të ri kemi parë në listën e deputetëve të qarkut të Fierit, përpasoj të jem deputet dhe kështu thot sistemi, përpasoj të jem deputet këtu, në bashkinë e Re Divjakës, duke filluar nga Çerma e deri këtu. Unë nuk e kam zakon t'i braktis njerëzit. Nuk e kam zakon asë lënë mes punës. Kur ndodhë që dikush vendosë që unë të largohem, ju dhe ameni vesh parët, dhe jo prej me. Po se do ketë luftë. Ka ndodhur njerë të ma bëjnë këtë në Berat, dhe besoj unë që gjithë Shqipëria e mori vesh që po kishtë e shërë në Partinë Socialistë. Pikërisht për këtë gjë. Kështu që për ta kohë që s'ka pasur krisma, po ka pasur kakaritje, nga gjësia dhe nga vlezërit rasa, që jeni bindur që unë jam këtu. Jam deputet i secilit prej jush, që jeni këtu, dhe deputet i gjithë banorve të kësaj zone. Dhe këtu do të vazhdoj të kontribuoj dhe këtu do të vazhdoj të punoj. Si që kemi punuar këto 2 vite bashkë me Fredin, bashkë me Gimin, bashkë me Kryeplakun që keni këtu dhe bashkë me çdo kënd tjetër që ka dashur të punojnë këtë zonë e t'i shërbej komunitetit vetë. Kjo është rrëna e parë. Si është rrëna e dytë? Rrëna e dytë është që këtë shkollën ja u kanë bërë ata. Jo ne. Pra jo Edi Rama dhe Partia Socialiste me paratë e buxhetit shtetit. Pa ja u kanë bërë ata me paratë e tyre. Ç'ju them? Kur nuk kanë asgjë për t'i thënë shqiptarëve, kur nuk kanë asgjë për t'i thënë qytetarëve të kësaj zone, kur nuk kanë asgjë për t'i thënë banorëve të Këmishtajt, kur nuk bën asgjë për banorët e Këmishtajt. Edhe ato 4 vite që kaluan
në bashkë qeverisë e Metali Berishën, ta qepi. Të mbyllim gojën, se jo që s'kanë bërë mirë, po kanë bërë keqë. Dhe pavarësisht se kanë bërë ata keqë, djesa na bie për ta kërkuar unë, Fredi që është këtu, dhe i kryeministri i Shqipërisë që është atje. Kështu që mos gënjejnë kërkën. Në të zonë s'kanë bërë asnjë punë. Kanë patur përgjegjësi të ndaja. Veçanërisht në pujqësi. Nga fillimi deri në fund. Nga Tirana, ku drejtojnë me ministrin e tyre, deri këtu ku drejtojnë me drejtorin e pujqësisë tyre. Dhe s'kanë bërë asgjë. Zero. Zero. Kështu që është kollaj të vjedhësh. Po të vjedhësh gjëra që duken, ja bën mua që je hajdut nga ata më banale. Ne që jemi këtu. Kjo është nga veprat tona. Nga veprat e programit qeverisë. Nga veprat pjesë e reformës në arsim. Nga veprat me cilat ne synojmë t'i japim banorëve të Mishtajt. Edhe të Goriçajt. Edhe të Mërqishit. Jo një shkollë. Po i qëndër të madhe komunitare. Për gjithë komunën. E Gradishtës apo të Këmishtajt quheni si doni. Një park. Nga atje e tjerë atje matanë. Që kjo komunë se pati kur. Park Gjelbër. Për gjithë ata që janë të moshuar dhe për gjithë ata që janë fëmi. Për t'i shërbyrë pikërisht komuniteti edhe në orët kur ata kanë lënë punën dhe duan të qetësohen. Kanë një ambient për të kaluar ditën, apo edhe pas ditën, apo edhe mbrëmjen. Ky ambient do vazhdojë të pasurohet akoma më tej. Edhe fëmijëve. Ato të fëmijëve janë akoma, janë atje në cep. I kemi mbajtur për t'ia treguar këtij lulëzim bashët me që ky është punëtor i mam. Do ta vëmë ndonjë ditë ti pastroje ato njëherë, se pastaj çojmë se çdo i bëjmë fund fare. Pra shkolla do të jetë funksion pikërisht fëmijëve. Ai vjen duhet. Të fëmijët edhe të goricat. Natyrisht edhe të mërtishtë. Me qëllim që të kthehet në një institucion solid, që edukon dhe arsimon, jep dije, për çdo fëmijë, i cili do të punoj apo do të ndjeki studimet e larta. Po është edhe një borxh shumë i madh që ne i kthejmë kësaj zone. Është një nga zonat më arsimdashtë në të gjithë bashkinë e Divjakës. Një nga zonat që ka prodhuar qindra vite arsimim, mira vite arsimim. Njerëz që janë këtu e që kanë kryer arsimin e lartë. Të tjerë që nuk janë këtu ndodhen emigracion dhe që kanë dalë nga këto shkolla. Të tjerë që janë Tiranë dhe përfaqësojnë drejtësisht komunitetin e Këmishtajt. Në institucionet publike, apo edhe në institucionet private. Dhe që mbartin brenda tyre, mira vite arsimim. Dhe që janë kontrast plot me një dy ignorantë që vinë vërdalë këtu e kujtojnë se janë zot të vendit. Thjesht e vend se kanë marrë një post qeveritar. Thjesht e vend se kanë marrë një post qeveritar lokal. Dhe torturojnë njerëzit nga mëngjes deri në darkë, sepse nuk dinë ata të ministrojnë. Po thjesht e vend të vjen. Ti do të hidhet në këtë zonë do mbet brenda kësaj zone. Siç e di këtu për ndërtimin e kësaj shkolle, janë punësuar vetëm vëmë. Materialet e ndërtimit janë marrë këtu tek vendi. Me qëllim që paraja publike mbetet këtu. Jo vetëm si vepër për komunitetin, po edhe duke punësuar njerëz si komunitetin. Nuk e bëm dot që nga qendra deri këtu, në zemër të mysteqes, aty ku bujqësia është jo vetëm thelbi i punës, çdo bujku, po është edhe thelbi i ekonomisë kombëtare bujqësore. Ke bëm dot disa aspekte shumë të rëndësishme, do më po i marrë me rrasë. Janë ato arsyet se ne kërkojmë djetë. Pare mbi gjitha. Kemi ndarë nga buxheti i shtetit çdo vit 15 milion euro për subvencione të drejtë për drejta për fermerët. Tani duhet u pyet jeni gjithë këtu. Ka dhe tjerë që janë këtu. Keni përfituar ndonjë që ndarë këtu nga ato subvencione? Sa do thonë se pyetja ime ishte kjo? Ja, ta mbarojmë nga të tjerë. Zero. Po mirë, ku kanë shkuar këto para? Ku kanë shkuar këto para? Po, a ka thënë dë njerë kë ministri i bujqësisë që ka qënë këtu një 4-5 erë, se ku kanë shkuar të para? Nuk japin ndjekime për të, nuk flasë. Këta vetëm shpërndajnë letra dhe ju thonë aplikoni. Dhe këte ja u bëjnë në prakt fushatës elektorale, apo në mes fushatës elektorale. Duke shkenur kodë dhe liqë, që nuk i nejonë të bëjtë të gjë. Dhe bëjnë pa ju thonë se shfarë do të përfitoni. Po ja, kjo është një arsye madhe se ne kërkojmë ndjesë.
separate subvencioneve drejt për drejta mbujtësisë. Mund të kenë përfunduar kudo, po aty ku ka bujtësi nuk kanë ardhur as edhe 100 darë. Këtu në Lushnjë nuk ka ardhur as edhe 100 darë. Tek ju po, se tek ata që drejtojnë bujtësinë kanë ardhur. Mund të që në pikë sezonit bujtësisë, këtu nuk shihni as një përfaqësues të drejtorisë së bujtësisë. Keni parë për ara, apo në përpika grumbullimi në i përfaqësues të drejtorisë bujtësisë deri tani? Asë nuk kam gjendur. Jam kthyer në një njerëz që dal, vizitoj, shkoj, ndaloj, në përpika grumbullimi apo pika shigjes, kemë rast dhe nuk shikoj as një zyrtar të drejtorisë bujtësisë. Po si ka mundësi që këtu, në Knishtaj, atje matan Goriçaj, ndodhë që vjen ministri, e shoqëron dhe drejtori, i qepet nga mbrapa dhe një deputet, dhe sa i kin ata çmimi shkon kokë poshtë. Si ka mundësi? Ja kam bërë ndonjëherë pyetje vetes që si ka mundësi që ndodh kjo? Apo si ka mundësi që gjithë ta vinë, pasi çmimi ka pësuar një rënje, dhe pasi i qenë ta çmimi rritet disi? Si ka mundësi? Po si ka mundësi që këta nuk u bën njërë me bujkun? Si ka mundësi që këta vazhdojnë të rinë me grumbullusin dhe bujkun e kanë kthyer në njëri që si është shtrin dorën të grumbullusi, sa para do t'i japaj? Po si ka mundësi që aji që punon 15-16 orë në ditë kthehet në lypën e një grumbullusi, ndërkohë që grumbullusit vazhdojnë pasurojnë dhe çdojnë pasurinë e tyre? Dhe këta ministrat dhe këta drejtorët e bujësisë të rinë e bëjnë se hirë. Dhe pasi e hyrin burg, tani ka dalë prap nga burgu dhe ka dalë fushatë edhe aji. Iku kë, erdi i dytë. I dyti jo vetëm që s'ishte në zanat në vetë, po naturisht, vazhdoj traditën me vullnet plot. 5.000 euro në gjep ju kapën ati, 5.000 euro shoferit ti, sa po kishin dhën, 2 qertifikata vrasi. I treti më i egrës se këta, dytë parë, vajti mori tokën e kishës në Ardenit, se i dukeshin karamele këto, toka tuaja. Duhet ndërhyte deri ke toka e kishës, se tha zotë ka, se mbron një rikë. Vajti mori tokën e kishës dhe a dha tjetrit. Po zot ka. Zot ka dhe policia bëri detyrën e mori arrestoi dhe. Tani kanë sjell një tjetër nga çerma. Edhe ky po ndjek një rrugë. Dhe ky një din fat duket. Se me sa duket në momentin që i bie në qafë tjetrit. Në momentin që fillon dhe cënon ligjin. Pa filloj diskutimi që do e hapësh llogari. Çfarë bëm ne? Ne i dam drejtën bashkive që të merrnin e prisin drejt për drejt aplikimet e fermerve, buqve, për certifikata dhe pronësisë tyre. Tani ka ndodhur që bashkia ka bërë një volum të jashtëzakonshëm pune në këtë aspekt, pra në aspektin e plotësimit dokumentave dhe falas për çdo fermer për zyrën e regjistrimit pasurive. Por dosjet janë bërë kapit në zyrën e regjistrimit pasurive, sepse kryer regjistrusi, njëri ndër ta, ju pret gjithë se cilin të pini nga i kafe, po jo kafe 300 lekë. Ka dorë në rëndë, kafe 3.000 euro e lartë. Dhe së katërt i kemi projektin që tani është konsoliduar. Projektin e garantive me 95 milion euro për buqit dhe blektorët që i drejtojnë një banke për të marrë kredi. Dhe tani janë 1.100 buq që kanë përfituar dhe shteti ka dalë garant me 5 milion euro për kredit që ata kanë marrë. Pa patur nevojë që t'japin kolateral shpinë, t'japin kolateral tokën, baktin, makinën, traktorit dhe çdo mjet tjetër që kanë pronësinë e tyre. Këtyre 5 projekte i shtohet një angazhim shumë madhor. Ne ja dolëm gjatë tyre 4 viteve që të heqim tatimin e vlerës shtuar vetëm për një kategori të ngushtë, produktesh në blegtori kryesisht, veçanërisht për kafshët që përdoren për majmëri, për mish, qofshin to gjev apo edhe pula. Tani çfarë duam të bëjmë? Tani duam që ta heqim fare tatimin biberin e shtuar. Dëgjova dikë që kishte qenë thirr dhe kishte thënë që ata do ta bëjnë TVSH-n 10%. Jo. Ne do ta bëjmë TVSH-n 0, që nga viti i parë buxhetor. Që nga buxheti i vjetorit të këtij viti me qëllim që janari, fillojmë TVSH-n 0 për plerat kimike, pesticidët, farat, fidanët dhe çdo input tjetër që përdoren në bujqësi, veçanërisht ato elementë që përdoren për serat. Por duke vendosur standarde mbi to,
duke vendosur standarde mbi plasmatin që duhet hyrë në Shqipëri dhe që do të subvencionohet pikërisht me TVSH-n 0 dhe në krahun tjetër edhe mekanikën bujësore do ta stimulojmë, do ta mbështesim pikërisht për me këtë gjë, me këtë incentiv fiskal. Pra ne është çdo demokrat që është i pakënaqur me ne, pa asnjë lloj problemi, të vijë të votojë kundër nesh. Jemi të hapur. Nuk do të cenojmë asnjë votë. Ashtu siç secili nga ju do ta hedhin kuptimin e votimit. Por në krahun tjetër kam edhe një thirrje. Që mund të jetë dy fish. Të pari për gjithë ata njerëz ndesh që banojnë këto zona dhe që jetojnë me djersën e ballit, me bujqësinë dhe me bregtorinë. Duke hequr ditë ulli çdo ditë, familjarisht. Mos e shisni votën. Mund të ndodhur që një grupë njerëz ish këtu. E kanë bërë këtë gjë. Por nuk kanë jetuar asë më mirë dhe nuk kanë patur asë më shumë të ardhurën në familje dhe tyre. Sepse nuk ta sjellë të ardhurën. Asë mirëqenje, një 50.000 lekësh nga ato parat që këta hajdutët administratës kanë vjedhur lartë e poshtë dhe që i përdorin pikërisht në fushatat zgjedhore për këtë punë. Jo, djeshta e ballit dhe puna të bënë, jetosh mirë. Ne këtë mundësi do e afrojmë gjithë, me përjashtim një kategorie. Atyre që kanë vjedhë paran publike dhe kanë dalë rrugëve si magjistarë për t'i kthyer paratë publike të vjedhura në vota. Atyre po të poja u them sot. I kapëm, një dore një këmbë do t'a kenë topash. Po edhe paratë do ja u marrim. Do bëjmë tualete atje në fund. Do bëjmë lulishte. Do bëjmë pema, gjithë dhe që tjetër do t'a vendosim bashkë. Shto që ndarë që do ju kapë këtyre dhe unë këtu jam. Dhe jo vetëm unë, po jemi një grup shumë i madh njerëzish, që do merremi vetëm me këtë punë. Po ndjekim këmbën të hajdutëve paratë publike që kanë dalë vërdall të blejnë vota. Bashkisht do vendosim që për çdo qindar që do ju kapim këtyre mostrave, për çfarë do i përdorim. Unë them ta fillojmë me uniforma për këta çuna deri, dhe pastaj ta vazhdojmë me çfarë kanë dalë përpara, sepse paraja publike duhet shkojë atje ku e ka vendi. Shërbim për qytetarin, jo pasuri për hajdutët. Um cacho que já falem dele.